Një moment të ndryshon jeton i zhytur në borxhe, punëtori gjen diamantin 95.000 dollar. Pasuria një punëtori indian ka ndryshuar brenda natës pasi ai gjeti një diamant masiv në një minier në shtetin qendror të Madhya Pradesh. Diamanti 19.22 karatësh pritej të arrinte rreth 8 milion rupi apo 95.570 dollar në një ankant qeveritar. Ruju Gound tha se ai kishte marrë me qira minierën në qytetin Pana për më shumë se 10 vjet me shpresën për të gjetur një diamant. Pana është e famshme për rezervat e saj të diamanteve dhe njerëzit shpesh marrin me qira minierat lira dhe të cekta nga qeveria për të kërkuar gurin e çmuar. Çdo gjetje i dorëzohet zyrës qeveritare të diamantit e cila më pas vlerëson gurin. Këto miniera mund të jepen me qira për rreth 200-250 rupi për një periudhë të caktuar. Ka thënë për BBC-n Anupan Zhing, një zyrtar në zyrën e diamanteve të qeverisë shtetërore. Në vitin 2018, një punëtor nga Bendekland gjeti një diamant me vlerën e 15 milion rupi në një minierë në Pana. Sidoqoftë, zbulimet të tilla janë të ralla. Singh tha se ndërsa shumë njerëz kanë gjetur gur më të vegjel, gjetja e zotit Gound ishte dukshme për shkak të madhësisë së tij. Ne jemi shumë të varfër dhe ne nuk kemi asnjë burim tjetër të ardhurash, kështu që ne e bëjmë këtë me shpresën për të fituar para, tha ai. Ai kishte dëgjuar historitë e njerëzve që gjenin diamante dhe shpresonte se edhe ai do të kishte fat një ditë. Të mërkurën në mëngjes, ai shkoi në një vend për të kryer detyrën e tij të përditshme të kërkimit manual të gurit të çmuar. Është punë lodhshme. Ne gërmojmë një grop, nxjerrim copa dhe gdheu dhe guri, i lajmë në një sitë dhe më pas i kalojmë ato me kujdes mira gur të vegjël për të kërkuar diamante, tha ai. Dhe atë pasdite gjithë ajo punë e palodhur u shpërblye, po pastroja gurët dhe pash diçka që i ngjante një copë xhami, e mora dhe pash një shkëlqim të dobët, atëherë kuptova se kisha gjetur një diamant, tha ai. Gohun më pas e qoi gjetjen e tij të çmuar në zyrën qeveritare të diamantit, ku u vlerësua dhe u peshua. Singh tha se diamanti do të shitej në ankandin e ardhshëm qeveritar dhe se Gohun do të merrte kompensimin e tij pasi të zbriteshin honorari dhe taksat e qeverisë. Ai shpreson të ndërtoj një shtëpi më të mirë për familjen me ato para dhe madje të paguaj për arsimimin e fëmijëve të tij. Por së pari ai dëshiron të shlyej borxhin e tij prej rreth 500.000 rupi. Ai thotë se nuk ka frikë që njerëzit të mësojnë për diamantin pasi planifikon të ndaj parat mes 19 afërmve që jetojnë me të. Nesër do të shkoj përsëri në minier për të kërkuar diamante, ka thënë ai.